Ozo dim, ruaj fëmijët e mi, lehtësoja atyre jetën, lotësoja kërkesat e tyre, mos e zbrit provën time mbi ta, ruaj nga çdo e dëmshme dhe e keqe që mund t'i godas. O Zoti im i lartë, ashtu si që ruan librin tënd të ndershëm dhe të bekuar, ruaj edhe fëmijët e mi nga shejtani i mallkuar. O Zot, ruaj nga sëmundjet e rënda. O Zot im, ty ti kam dorëzuar fëmijët e mi. Ata janë fryti i zemërsime. Unë jam i pafuqishëm për t'i ruajtur ata. Ruaj ti, o i plot fuqishëm. Amin.